Përplasje fizike mes deputetve në parlamentin grek, një deputeti pavarur Konstantinos Floros, ish deputeti partisë Spartanët, ka qëlluar me grusht deputetin e partisë e ekstremit të djathë zgjedhje greke Vasilis Gramenos. Incidenti ka nisur në seancën plenare, ku po shqyrtohej heqja imunitetit të kreut të zgjedhjes greke Kyriakos Velopoulos, pas një padije të ngritur ndajti nga babai Konstantinos Floros për disa sulme në media sociale. Sa po kanë dalë nga seanca plenare dhe teksa kanë qenë në shkallë, deputeti Vasilis Gramenos është goditur me grusht nga deputeti Floros, pasi kanë debatuar me fjalë. Deputeti Floros se ka kapur nga qafa, e ka rrëzuar në tokë dhe më pas se ka qelluar me grusht kolegun e tij. Pas ngjarjes, deputeti Gramenos është dërguar në klinikën e kuvendit, ku i është dhënë edhe ndihma e parë.